Prej 35 vitesh, kjo karike me rota është kthyer në miken më të ngushtë që Mal Qazimillës. Një aksident në punë i ndryshoi përgjithmonë jetën. Filloi dishetën me traktor, edhe më ndori marshin. Edhe u zëdori në tokë, më ndori për jashtë, mas me jera edhe bateria më rranë në kodonë, përsta më ka prekë i fije. Këtu do të nisë një kalvar vërsësish për të dhe familjen e ti. Bashkëshortja dhe djali i vogël janë tërkohës pranë ti. Punët janë të ndara, bashkëshortja kujdeset për ta veshur e ndëruar, e ndërsa djali e ndihmon të lëviz. Duhet nga këtu me qunë banje me karrocë. Laje, shplaje, kry shërbimet në banjo, merë mire këtu në kërvan. 110.000 lekë është shërbimi, po së mjaftojnë, se i herë panolinat, atëherë kam traversat, si jave edhe kërvatit. Atëherë plus është korrenti si mund duhet për më shku, më qëhu plashkat për me i la. Deri para pak kohësh, personat paraplegjik paguan vetëm 20% të energjisë elektrike. Sot ata marrin vetëm 20.000 lekë të vjetër në muaj për dritat. Në rrugë mungon infrastruktura e duhur që 78 vjeçari të mund të lëviz. Më parë jetonte në pallat, por e kishte të pamundur të dilte nga shtëpia. Bashkëshortja u detyrua të blinte një ambient përballë pallatit e ta kthej në një shtëpi. Kjo shtëpi ka qenë bilardo, marova komplet të u e ullë me karrocë, nga kati dytë e këtu përshkallsh e me dherë jashtë. Po prap, thirrshim njerëz për me qumren, sa shpesh e ranë. Terezina ka qenë krah bashkëshortit të saj, ashtu si premtuan dhe kur lidhen martesë, në të mirë dhe në të keqë. Në të gjithë Shqipërinë ka rreth 6800 persona paraplegjik dhe tetraplegjik. Një para dhe tetraplegjik merr sot 26653 lekë në muaj, ndërsa ndihmësi personaliti 10653 lekë në muaj. Kjo pagesë është e pamjaftueshme.